Veto e Bullgarisë ndaj Maqedonisë së Veriut e shtyu konferencën ndërqeveritare me Bashkimin Evropian dhe për Shqipërinë. Ende asgjë nuk ka ndryshuar, por Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen në krah të kryeministrit Edi Rama tha se po punohet fort që Shqipëria të ulet në tryezë me Bashkimin Evropian brenda këtij viti, ndërsa vlerësoi zhvillimet në vendin tonë. Ne kemi punuar fort për çeljen e kësaj konference të parë ndërqeveritare dhe dua të ritheksoj faktin që keni kryer detyrat tuaja dhe do të bëjmë gjithçka është e mundur që të kapërcejm pengesat. Shpresoj shumë që të mund të filloj me konferencën e parë ndërqeveritare para fundit të këtij viti. Ky është synimi ynë. Por edhe pse zyrtare e lartë e Bashkimit Evropian angazhimin e dha në krah të tij, Kryeministri Edi Rama nuk është entuziast dhe ftohtësia e tij tashmë është krijuar për shkak të vonesave dhe pengesave të parësueshme, tha ai, që vendet e Bashkimit Evropian i nxjerrin për Shqipërinë dhe vendet e tjera të Ballkanit perëndimor. Për sa më takon mua, unë kam thënë më parë dhe e përsëris. Nuk vë bast më për asnjë datë, për asnjë afat dhe pres me qetësinë plot si rastin kur ndodh, si rastin kur nuk ndodh. Jemi përgatitur disa herë për dasmë, ju e dini shumë mirë, dhe krushit nuk janë paraqitur. Ursula von der Leyen u pyet edhe për Ballkanin e hapur një iniciative e Shqipërisë dhe Serbisë, ndërsa dha këtë përgjigje. Çdo iniciativë që është brenda procesit të Berlinit dhe që sjell bashkëpunimin, mirë pritet prej nesh. Ne nuk duhet të shohim me imtësi fjalët, por kontekstin që propozohet, të jetë një proces i hapur dhe gjithëpërfshirës që thellon edhe marrëdhëniet mes vendeve, që të ketë një integrim të thellë të ekonomive. E kryeministri Rama e sqaroi gjatë këtë iniciativë me fjalë diplomatike, por edhe me shprehje popullore shqiptare. Ballkani i hapur shqip fare mund të quhet i Zoti e nxjerr gomarin nga balta. Që do thot, procesi i Berlinit është iniciuar nga kancelaria e Gjermanisë, është përqafuar nga Bashkimi Evropian, është përqafuar nga Komisioni Evropian, por nuk ecën dot me ritmin që ne duam, në rast se ne nuk marrim përsipër ta shtyjmë atë përpara. Presidentja e Komisionit Evropian ka nisur një vizitë zyrtare në gjithë Ballkanin perëndimor. Pas Shqipërisë, ajo do të ndalet në Maqedoninë e Veriut, Maltë të Zi, Kosovë dhe Serbi.